Futbolli nuk luhet vetëm në A-biznet superiore, por edhe në kategorinë e parë, aty ku ka shumë rivalitet mes disa skuadrash të cilat pretendojnë të kthehen në sallonet e mëdha të futbollit shqiptar. Besa është një ndër ato skuadra e cila synon të rikthehet në elitë. Për të folur më shumë për kategorinë e parë, por edhe për skuadrën e Besës, do të zhvillojmë një intervistë me trajnerin Dorian Bubeqi. Dorian, përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë vini pas një fitore 1-0 të arritur me Maliqin, duket sikur atmosfera është e kënaqshme në kampin Kavajas, ndeshja e radhës është vetëm nesër me tribunin. Si duket situata në këtë sezon tek Besa? Për momentin them se jemi mangut me pikë, sepse Besa me kontingjentin që ka duhet kishte pikë më shumë. Kemi kapuar dy ndeshje para Maliqit dhe kjo na ndikoi të çiknam psikologjikë dhe që edhe rezultati nuk qe çik më i thellë. Gabuam me Fierin brenda që nuk e prisim dhe një barazim Peqin, që do të thotë minus 5 pikë dhe po ti kishim sot do ishim në vend dytë jo ekipi Erzeng. Megjithatë ndeshja që kaluam me Maliqin që një ndeshje fort, ne na vështirëson çdo ekip, na vështirëson fitoren këtu brenda sepse shumica e ekipeve vin për të marr pikën, na mbyllën shumë mbrapa mbrojtje. Duke pa dhe terrenin e keq që nuk na favorizon që të lëmë lojën shpejt atë që praktikojmë gjatë gjithë javës, ne kemi të vështirë të shënojmë, por e rëndësishme se që fitojmë dhe mendoj që shumica fitore 1-0, 2-1 dalin nuk ka rezultate të thella më. Besa duket sigurisht është harruar në fakt prej vitesh për shkak se kanë munguar investimet, nuk ka qenë një ekip i kompetitiv, por këtë sezon duket sikur ka ndryshuar diçka, ka sjell simptoma pozitive. Jeni më të hetur, beson që është i gare ashpër, megjithatë do luftoni deri në fund. Si e shikon vazhdimin e garës? Mendoj që deti gare fort, pavarësisht se ekipi i Bylisit është kaputur me pikë, por kampionati është i gjatë dhe nuk ka garanci asgjë, sepse gjithë ekipet që ndjekin Bylisin, siç është Erzeni, si Besa, si Korabi, Berati, po flas ekipet që janë më afër pa harruni ekip që është poshtë, mendoj që kur ndeshën me Bylsin dhe jetë ndeshët forta dhe ndeshët direkte do e tregojnë pasaj sa kush dhe jetë më i afërt për ty Super League. Bylsi ka pasur një ecuri vërtet pozitive, 9 ndeshje, 9 fitore, golat shënuar, ka pasur vërtet paraqitje pozitive. Beson se kjo është e skuadra që me vështirë, jo vetëm për atë që kanë në klasifikim pra për pikët, por edhe me mënyrën se si imponohet kundështarve. Bylsin e respektoj dhe them se është ekip kryesor që mund gjithë atë Super League, sepse nuk është pak bësh 9 fitore, resht pa bërë një barazim, ose duke ngrënë 1-2 gole nuk e di se sa dhe duke shënuar shumë. Kjo është merita atyre që janë këtu, por unë nuk mund të le dhe pa arru ekipet rivale si që është dhe ekipi Shiakut, që për momentin është në vend dytë, ekipi Shiakut flasë, sepse kam drejtu vetë vjetë dhe nga ekipi vjetëshëm dhe këtë vit mendoj që është dyfishu bugjeti financiar, kam bo blerje lojtarës cilësor të Superligës, kam ndru komplet stafin duke fillu nga trajnerit dhe komplet me trajnerat e tike me gjitha, por mos harrojmë që dhe ekipi Shiakut ka një drejtor si Altin Keçi që e një mirë këtë kategori dhe jetë një rival kryesor. Pasaj flasu për ekipe tjera, mendoj që Besa është ma afër këtyre dy ekipeve, pavarësisht rezultateve, unë e thash, përbërja e ekipit tonë është me lojtarë Superligës dhe me eksperiencë, thjesht mund mendoj që fusha ku ne luajm na penalizon me lojnë që ne servisim gjatë gjithë javës, sepse bëjmë servitin barë sintetik dhe ditë në shtunë lozim barë natural, po jo në i fush të mirë, po në fush që për ne e shumë keqë. Dorian, duat pjes, e ke ndërruar, le ta themi, një gjitje në salonet e mëdha të futbollit shqiptar me Erzenin, por beson që mund ta realizosh të objektiv me Besën në këtë fushat? Shpresojmë, gjithmonë shpresojmë, çdo trajner hyn me idetë e veta të qarta duke qenë i bashkuar dhe me presidentin, sepse të dy bashkë bëjnë atë stafin kryesor për ngjitjen e ekipit Super League, me ndihmën e presidentit Bishdili që na ka thonë okay që çdo gjë që do duhet një anar do plotësohet, sepse unë nuk e bëra unë ekipin, unë kshu e gjeta, mundohem të marë maksimumin këtë ekipit, dhe një anar të shohim ku kemi problemet të ti marim, ti zëvëndsojmë lejtarët, dhe këtë ma ka dhonë okejnë si presidenti Bishdili, cili është gjithmonë shumë pranë ekipit dhe është shumë dashamirës dhe po bënë maksimumin që kjo Besë në gjithet në litë aty ku e meritonë, sepse Besa është i emri madhë, pa mësi se është me këtë kategori, ka ekipe Superligi që se ka në emri në Besë.
Pikërisht, prandaj i UPS dhe po zhvillojmë këtë intervistë, është një ekip i madh, i mungon futbolli shqiptar. Megjithatë, duke parë sezonin e Curin, gjendjen që ke, që ka pasur skuadra, beson duke besuar, duke menduar merkaton janarit që është shumë afër, ke pikasur lojtarë të cilët mund t'i bashkojnë projektit tënd për t'u ngjitur në elitë? Në bisedimin që kam bërë me presidentin dhe me stafin, jemi në bisedim me 2-3 lojtarë. Por e rëndësishme është që deri në fund kampionatit ne të jemi këto 3 vendet e para dhe mos shkëputemi me pikë. Pra të jemi ekip pretendent që të plotësojmë me këto dëshirat që ka trajneri dhe ky publik i zjarr që e ndjek besën edhe jashtë saj, sepse pothuajse besa i lund gjithë neshet jashtë, pavarësisht se ne quhemi ndeshje brenda luz, po gjithë ekipet vinë sikur është fusha sjajse dhe faktikisht ashtu është sjajse. Absolutisht, edhe një pyetje e fundit, ju vjen keq në fakt sa dihuni Besës se është kthyer në një vend ku le ta themi kemi parë video foto që rrinë edhe kafshët dhe atje nuk luhet futboll. Ju keni luajtur vet atje. Është për të ardhur keq, e thashë së pari që një ekip me kaq emër sa Besa, një ekip që ka përfaqësuar Shqipërinë Kupat e Evropës me një stadium që e ka pas pothuajse gati, ka të ndiset të luajë në një fushë në luz. Po e qartë. Mirë, Dorian, dhe një pyetje e fundit, sa i përket ndeshjes që ju luani në transfer për ballë tribunit, Besa ka nevojë për një stadium. Po, tek tribuni. Shkurtimisht është drejtohet nga një trajner, nga një futbollist i madh, ish futbollist i ekipit kombëtar si Beqiri, do jetë një ndeshje interesante, besoj. E përgëzoj Beqirin, sepse kemi luajtur kundra me njëri tjetrin, jemi pothuajse një brez. Ka qenë një lojtar shumë i mirë, një njerëz shumë i mirë, por nesër do jemi dy skaj të kundërt. Ai ka luajtur gjikon mbrojtje, un kam luajtur sul, dhe tani të shohim kush do ka bëjë më pak në sipas sulmuesve të fazë mbrojtëse, do jetë fitimtari i neshës. Ne t'jeni të qartë që ekipi Besës shkon atje për vetëm një rezultat fitore, nuk shkojmë as për barazim, as për asgjë tjetër. Thjesht do shkojmë për të fituar, për të marrë 3 pikë në radhës. Kove edhe njërë tjetër ego në insulmuesi që do të bësh gol edhe në puk? Mendoj që, sepse e flas me binde, sepse njof lejtarët që kam në dispozicion, por këtu nuk do të lëm pa theksu, puka është një qytet që e përgëzon ekipin që fiton, është një fush e qetë, do më thënë se s'mund temi se s'ka më fushat vështira, fush që luet futbol është një terren për mu hynkin nga më të mirët e kategorisë parë, se më kam qenë dhe vjetë e par vjetë me Korapin e me Erzenin atje, dhe është i fushë që ekipi që jep më të mirën fiton, nuk ka asilëj gjë e tjede që mund të ndikoj në rezultat. E qartë, mirë, Dorian, ishte kënaqësi të kisha në Sport Magazin, të uroj suksese në aventurën me Besën. Faleminderit dhe ju, mirë ta kafshin.